E po jemi në sezon pushimesh, jam shumë kurios të di se sa i bukur është resorti që kanë prenotuar qytetarët. Po pushimet e tyre, sa kanë kushtuar, i mësojmë bashkë. Këtë e gjenë vetëm cuku, shoku kopi. I bukur resorti që keni prenotuar këtë vit? Shumë bukur. Sa kanë kushtuar pushimet tuaja? Po ik me asë një lek jemi pensionist. Po pensionin që bënë gjanë? Po së përbalojmë do të zdiskutojt. E po u bënë muaj të tërë që s'ka dhenë asë një qendarë. Unë s'kam përjetur e fare. Unë do iki kavali shenës në Durrës. Se marrëvesh kemë hulje në halës, dhe pse pikrish në Durrës? Nga romantizme. E sa me ndoni të shpenzoni për pushimin? Dë majhë bukve vete, dë matë, djallë. Pastaj ne kemi ardhë dhe helpë tjere. Qka të veçam të sajra dhe? 800 euro, për 4 ditë. Pa me ndonë hala se këtu është plartë dhe rjedhin si ujtë të qkreta? Pa me thënë të drejtën, po të mësë kemë qonin në Angli, nuk i përbalojtë. O, që më mrekulli, unë drekën e hanë në shtëpi, bicikleta s'do asë karburant, edhe nuk kushton, djeli edhe rëra është e zotit, fare. Në plash, ta vajtë në plash, veuni, në plash! Së kam dekë më bëjë, mjetë për lekë shkoju. A i se ka mëndjen asë për pushime, asë për simultane. E. Se qëfar, se di...